Afrimi i fushatës elektorale dhe i zgjedhjeve vendore të 21 qershorit ka bërë që forcat politike apo dhe koalicionet të nisin punën për përzgjedhjen e kandidaturave dhe ndërtimin e platformave me cilat ato do t'i dalin përpara zgjedhësve. Në Durrës, Partia Demokratike përmes takimeve të zhvilluara në strukturat e veta vjen me një grup propozimesh nga të cilët do të dalë edhe kandidati me cilin ajo do të përfaqësohet. Një ndër emrat e propozuar është edhe Redi Mysketa, një qytetar dursak i cili pas studimeve jashtë vendit ju përkushtua jetës universitare. Redi Mysketa ka kryer studimet e larta në Hungari, prej nga ku pret të marrë dhe gradën doktor i shkencave. Për arritjet e tij akademike, ai është përfitues edhe i fondit të ekselencës nga qeveria shqiptare. Në Hungari ai ka patur rastin të shërbejë si konsulent për projektet e bashkëpunimit me Bashkimin Evropian, ndërkohë që prej vitit 2006 Redi Mysketa kthehet në Durrës duke u bashkuar Universitetit Aleksandër Mojsiu. Në pipamjen e tij, përzgjedhja e kandidaturave është një proces shumë i rëndësishëm, pasi qyteti merr në dorë fatet e veta. Ndjen një moment fatlum në historinë qoftë Partisë Demokratike, qoftë qytetit Durrësit. Është momenti kur po merren seriozisht fatet e qytetarëve, fatet e familjeve. Po merren në një optikë më qytetare dhe më mirë darse të gjitha ato problematika që ka qyteti. Ndjej që është një garë e cila do të dalë në fund fare me një rezultat ku e pritshme të fitojë një prej kandidatëve të propozuar, qoftë në njëra parti apo partia tjetër, apo në qoftë se shënjia civile do të ketë propozimet e saj, sepse këtë ende se dim. Dhe ku cili do qoftë kandidati fitues, ai që do të marrë përgjegjësitë me shpatullë për me drejtu këtë qytet në të ardhmen e tij, një ardhmë e cila do të kurzoj edhe fatet e qytetarëve. Ky person do të jetë ai i cili do të shohë gjithmonë në retrospektivë dhe do të kuptojë që ka një moment historik për qytetin, që kemi një moment ku njerëzit kanë filluar të kuptojnë që ata vlen, që nuk janë thjesht numra, nuk janë thjesht vota, nuk është thjesht një kontratë e cila bëhet dhe harrohet, por është një kontratë e cila do të kujtohet në vimësi, në ato 4 vite dhe në vitet që do të vinë më pas. Në këtë sens, ekziston një fluks qytetarësh, një fluks mish, dashamirësish, studentësh, kolegësh, i cili jo vetëm tani në kohën e këtij procesi paraelektoral, elektoral, mandej, por për gjatë gjithë asaj kohe në cilën unë jam kthyer në Shqipëri dhe jap kontributin tim modest atje ku më shkërku, atje ku unë kam gjikuar që mund të ofroj më të mirë, të cilët nxisin dhe mështynë që unë të mos struken pas skeneve, prapa skeneve, të asaj që quhet gatimi dijes, ushqimi, breza me dije, etj. Por që atë që dimë dhe japim shim, mundohemi edhe në jetën tonë, në thojza reale, ta aplikojmë dhe atë shka kemi më të mirën tonë, t'ja ofrojmë këtij komuniteti cili është më i gjansë se thjesht akademia, thjesht studentët. Ndërkohë, Mysketa e sheh si përgjegjësi pjesëmarrjen në këtë proces përzgjedhje apo gare mes të propozuarve, siç e quan ai. Me thënë të drejtën, unë e shoh si një përgjegjësi të madhe e cila vjen nga vetë natyra njerëzore. Ne lidhim fatet me një tjetër, me fatnjetën tonë. Edhe mendohem 100 herë. E dim që martesa nofta është një lidhje fatlume për një jetë të tanë. Mirëpo në krahun tjetër nuk kemi kaq pragmatisë për me thënë që po unë duhet martohem edhe me vrapë, shkoj të martohem. Që kurse kur vjen një fëmijë në jetë, ne mendohem 100 herë. E kjo nuk se ne shohim si përgjegjësi, pra nuk e shohim thjesht si një garë që a di unë të martohem. Por a di ti të martohesh me fatet e qytetarëve? A di të marrësh për sipër që ato kanë përgjegjësi, ato kanë problematika, di ti të zgjidhësh ato problematika? Do të jemi sinqert. Unë shoh me shumë habi, jam shumë i ambiton që ka kaq dashamirës talëve si tjetëve qytetarëve, në mëndan këtu bëhë sikur me qenë kryetar bashkia është gjëja më e bukur në botë. Në fakt, unë mendoj që qenit kryetar bashkia është gjëja më e vështirë në botë.
I pyetur për vlerësimin që ka ai për këtë proces, në për cilin është duke kaluar Partia Demokratike, së bashku dhe me qytetin në këtë prag zgjedhje, Mysheta e konsideron atë si një potencial për t'i ofruar më të mirën të gjithë banorëve të bashkisë së Durrësit. Ky është një proces i përmirësimit të vërtetës ka kohë që ka filluar, por nuk është një proces i cili fillon me anushimin zyrtar të dhe me takimet formale të. Ky është një proces i cili ka filluar në momentin e parë që qytetari ndjen që pra antarët e Partisë Demokratike apo intelektualë dhe asetet caktume që i përkasin dhe i bashkangjiten shpirtin kësaj force, kanë mendu që ky qytet mund dhe duhet të ketë një menaxhment më të mirë. E në këtë moment në tryezat e tyre me miq, me diskutimet e tyre të zjarta, kanë artikulu një mendim që jetë aty në individuale dhe profesionale nuk mjafton për mi për mush e ku gjenë që nofta një dozë në thonjë altruizmi do të ishte e kërkume për ty në këto pozicione që është shëshnija sot dhe gjende ekonomike dhe gjende shpirtnore dhe gjende ideologike e vetë familjeve dhe njerëzme. Kështu që ky proces është si një përgjigje që Partia Demokratike i dha nevojave të qytetit dhe nevojave të shoqërisë që ne kemi në tërësi. Është një proces ku afërmensh, ndoshta në rastet sporadike, ka pas edhe vetëm qoka, ku dikush është ndjeje që shokun timun e vlerësoi edhe nëpërmjet një propozimi, por në tërësinë e tij procesi është një proces i cili meriton më të madhe, kam atje që jo vetëm që është i shtrirë në të gjithë zonën gjeografike, territoriale, por është një proces i cili nuk krijon spaleta për numër propozimesh të ardhmë. Pra Partia Demokratike respekton të gjithë propozimet që kanë ardhur nga antarësia e seksioneve për kandidatura të mundshme, por një herë si shef si kandidatura të cilat vinë në barazë vlerë në momentin që i ka dalë emri. Në bindjen time të plotë që në listën e gjatë të emrave që janë propozuar, nuk di të kurzoj në deka apo në pra nuk di të them sa mund të jenë 5, 10, 15, 20, 30, sepse në gjykimin tim janë të gjithë emrat që kanë dalë janë emrat të cilët dikujt i kanë përmbushur pritshmëritë edhe bindjen për me marrë fatin e qytetit. Ne e përdorim shpesh në disa terma që ne imponohen. Fusim termin e konkurrenti, ose fusim termin e kundërshtari. Konkurrenti është i që vrapon për me, pra bashkë vrapus për e ne bashkë vrapus jemi edhe në qofë se nuk kemi kandidat, sepse vrapojmë për me zgjedhë halët një në tjetër, vrapojmë zgjedhëm halët një qytetarëve. E në qofë se klasim për kundështarë, pas e unë dalë jashtë loja ke kejësori, sepse unë nuk shofë kundështarë, të që ka kundështi, do të që nuk kemi për njëti fokus. Pra, ose i përqasim e njëti fokus, i përqasim nga ka ndryshme. E kjo do t'ishtë në ofta maj mirën të filloj edhe të artikulohet edhe në komunikimet publike që mos përdoret ma termi kundështar politik, a i me cilin ti do. Se dëgjeron edhe procesin e një luft, dëgjeron në një betej ku janë dy persona, dy kokoshat që do zhjenë me njën e tjetën fund fare, ne do shohim neshe boksi, po pase. Kështu që në këtë optik, se cili prej persona të propozuar qoftë nga Partia Demokratike si kandidat të mundshëm për e këtu Partia Demokratike futa si më thënë të gjithë njerëzit të cilët adherojnë në këtë parti dhe patën të drejtën për në propozuar. Kurse në krahun tjetër kemi Partinë Socialiste cila ka gjithashtu të drejtën e saj për me pa mërën e rrave saj cilët janë ato persona cilët realisht janë vlerë, janë aset, janë vlerë jo për Partinë Socialiste për janë vlerë për qytetarën. Para unë këtu do të bëja thirrje më të madhe, nofta që i vlerë për
nënën e saj e çdo fëmijë, e është më i mirë në botë. I vlerë për partinë, e çdo kush në fokusin e pritshmërive që ka partia për individin, por unë do të thirrja që të shohim me sy e tjetrit në këtë moment është qyteti, janë qytetarët. Janë qytetarët e të gjitha asaj zone shtrirje e përmatej janë qytetarët e kësaj Shqipnie. Sëpërmi, unë nuk mendoj që shkojtari bashkisa i që duhet jetë kompetente, unë një potente, përgjithë një gjithë problematika e qytetit, unë duhet jeshtë që kryetari, kandidati, grupi kandidatëve, të e njerës të cilët pranojnë që nuk njofin një shka. Pra, në qose në do të shkojmë me imposimin që unë e di, do të që unë se di. Unë duhet që kandidatit të ketë vullnetin për me mësu, se cilat janë problematikat, të ketë vullnetin për me gjuhë, se cilat mund të jenë zgjidhje, të ketë aftësinë për me pa, se cilat janë grupet e interesit në këtë vendimarrje dhe me iftu, sikurse të gjej fuqinë për me integru, në drejt asaj që quhet alternativa më mirë me u realizu. Në këtë garë para elektorale, Redi Mysketa vjen edhe me një vizion të qartë për Durrësin e për zhvillimin e tij drejt së ardhmes. Durrësi, ëndër e europianëve, ku vlerat e antikitetit ftojnë për zhvillim qëndrueshëm dhe rritje të mirëqenies së qytetarëve. Pra ky pasazh, ky paragraf sintetik, kupton që kemi të gjithë shanset, mos bëjmë gabimet që ato kanë bërë. Kemi të gjithë shanset që ajo tulla i gurë kur vendoset aty, të vendoset në dijen që ne i përkasim dikujt, pra vim nga diku, e kemi vlerë, e kemi aset, atër e ta kapitalizojmë, dhe të bëjmë kujdes që kjo nuk është thjesht e jona, por është edhe gjeneratave që do të vinë nesër. Pra në kohë, unë, a që e zhvillimi progres, apo që e regres, do të shohë, e vetëm asit të kalu 20 vjetë, 15 vjetë, 30 vjetë, pra në kohë unë do të shohë se zhbona, mirë po kur të shohë më rapë se zhbona, atër, pra a ka mundësi të artikulojmë që sot strategi dhe politikat atyre dhe cilat, na japin një loj indikatori, na japin një loj indise që në qëfar rrugë po marrim, po mëndërhym, po... Dhe në fund fare që është mirëqenie e qytetarëve për cilët ne e përpiqemi, pra... Unë e di që konsumi politik i fjalës mirëqenie, zhvillim i qëndrueshëm, synon nga smoj pikrisht ato nevoja që kanë njerëzit për të përditshmen, duke i fut terma bombastik që është zhvillim i qëndrueshëm. Po nuk do të thanas më tepër as më pak se sa një zhvillim i cili ka për synim që plotësojë nevojat e sotmëve, duke bërë kujdes që edhe breza e nesër të krijojmë shanse që edhe ato të plotësojmë dynat. Pra nëse dje folim për një plazh Durrësi, sot s'kema plazh Durrësi, nesër do kemi plazh Durrësi, nuk e di. Po dishë vetëm që mos bëj lagje, ndoshta. Këto ndofta janë ato mesazhe, janë ato burza ku ti mund të ndryshosh atëdhjen tënde për menaxhim nuk do të thotë administrim, sikurse menaxhimi i një qyteti nuk do të thotë thjesht administrator, por do të thotë ai që krijon fundet lira, që të kapen të tjerë, të kapen projekte, të kapen mundësi nga kushdo grup që është i interesuar, nga kushdo grup që është i prekur. Kur gjykova që them Shqipëri mas 12 vjetë studime, eksperienca tjetër, besova që Shqipëria mund të bëhet shumë thjesht. E kështu kam besuar nofta gjithë ata cilët u largon të rime, dëshirën për me studiu, për me këthymë vene dyne. E unë besoj kjo pjesë që ne kemi shanset. Njerëzit në ote janë lodhe dhe janë në presionin asaj që quat shpresa po vdes, shpresa është. Por unë besoj që shpresën ne kemi, thjesht po na e plunosin me atë mendimi që shiko gëzose jeton përpiqju të kesh ose përpiqju të jesh kusheti, që me nënti e fundit, e kjo është e kundërta që duhet këtë një qytetarë. Kryetari bashkisë është i pari kësaj familje të madhe, kushdo qofte. Të ndi që është i pari kësaj familje. Të ndi që familja ti ka specifika nga matë nëryshmet, që këtë në sektorët, por ka dhe familjar nga matë nëryshmet, që këtë në pikrish qytetarët e tyne, me formimin edhe suburturat, Durrësi sot është një mega metropol.
Në fund, ai ka dhe një mesazh për qytetarët, por jo vetëm. Kujdes me zgjedhjet që bëjmë, se shpesh ato na kushtojnë jetën. Por me qenë modest, atëherë do të përdorë jo fjalën time. Do të përdorë një maksimë të Churchillit, unë e kam shumë për zemër, është një nga leitmotivet. I cili thotë, ne dizenjojmë ndërtime për me qenë mandi të dizenjojmë për tyne. Edhe Newtoni, thotë, efekt, kontra efekt. Do përdan, të bëjmë kujdes se çfarë ideojmë, sepse mandi ne do të dytyrohemi të cilëmi sikur krijesa jonë. Të bëjmë kujdes çfarë do kërkojmë nga kreu bashkisë, të bëjmë kujdes se çfarë do të presim nga të parët e familjes, për me di pasaj se si do cilëmi si fëmijë edhe si gjyëtarë të qytetit.